Ja çfarë kanë vendosur të bëjnë Almeda Abazi dhe Tolgan Saisman. Almeda Abazi dhe Tolgan vendosin të ndihmojnë familjet në Turqi dhe Amerikë. Pandemia do të shkaktojë vështirësi ekonomike në të gjithë botën. Për këtë arsye, Almeda Abazi dhe bashorti i saj, Tolgan Saisman, kanë marrë një vendim të rëndësishëm për të ndihmuar disa familje. Në Turqi dhe Amerika ta zotërojnë disa apartamente. Për disa muaj, Almeda dhe Tolgahan kanë vendosur të mos marrin qiran tek nën familjet që jetojnë në apartamentet e tyre. Çifti i famshëm jeton në Turqi dhe janë prindër të një vogëlushi.